Mirëmbrëma, ora është 19, ky është edicioni qendror i lajmeve në Vision Plus. Ja dhe titull kryesor për sonte ente 17 tetor. Komisioni i përzierimi i Johannes Hahn takon Ramën në Bruxelles. Çdo refuzim për negociatat, jo dështimi i qeverisë, është çështje e brendshme e Europës. Ekspertët e Partisë Demokratike bëjnë gati propozimet konkrete për reformën elektorale, në diskutim sistemi zgjedhor, ligji i partive dhe ndërhyrjet në kushtetut. Mirëmbrëma zonja dhe zotrinj, gjithashtu në edicionin qendror të lajmeve ndër të tjera do të ndiqni. Starton sot në ekranin e Vision Plus spektakli i muzikës Këndo këngën time, mbrëmja e parë i kushtohet artistes e njohur Aurela Gaçe. Ismail Kadare fiton çmimin Noi 7, i njohur ndryshe si Nobeli Amerikan. Shkrimtari shqiptar konsiderohet si ndër më të mëdhenjtë në botë. Përshëndetje. Udhëheqësit e vendeve të Unionit janë mbledhur në Bruxelles në samitin ku do të vendoset përfundimisht fati i negociatave me Shqipërinë. Përpara takimit, kancelaria Merkel i ka bërë të ditur Bundestagut se shanset për një vendim unanim janë të pakta, por ajo shtoi se ka ende kohë për të biseduar me skeptikët. Ndërkohë, presidentja e Komisionit Evropian von der Leyen dhe ai i parlamentit Sassoli apeluan që Bashkimi Evropian të mbajë premtimin për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Komisioneri për zgjerim Johannes Hahn bëri të qartë nga Brukseli se në rast të refuzimit të negociatave nga Këshilli Evropian, ky nuk do të ishte një dështim i Shqipërisë apo i qeverisë. Gjatë një takimi me kryeministrin Rama, zyrtari i lartë i Bashkimit Evropian sqaroi se kjo është një çështje që lidhet vetëm me dinamikat e brendshme të Evropës, ndërsa Rama nënvizoi se pavarësisht vendimit, Shqipëria do të vijojë me reformat integruese. Çdo vendim i Këshillit Evropian për negociatat varet nga dinamikat e brendshme të Evropës. Deklarata u bë sot në Bruxelles nga Komisioneri për zgjerimin Johannes Hahn, i cili bëri të qartë se nëse bisedimet nuk hapen, kjo nuk do të ishte ndonjë dështim i Shqipërisë apo qeverisë shqiptare. Qëndrimi i komisionerit Hahn u bë i ditur në një dalje për mediat së bashku me kryeministrin Rama, i cili prej dy ditësh ndodhet në Bruxelles për të lobuar për negociatat. Ne e konfirmojmë që Shqipëria i ka përmbushur detyrimet. Kishim një marrëveshje bazuar mbi një vendim unanim të të gjithë vendeve anëtare për 5 prioritetet kyçe, mbi të cilat përpiluam një vlerësim vjet. Përsëri këtë vit bëm një vlerësim dhe rekomanduam këtë vit, njësoj si vitin e kaluar, që të nisin negociatat. Nëse nuk ndodh sot, sepse është agjenda e Këshillit Evropian, nuk do të ishte për ndonjë dështim të Shqipërisë apo qeverisë së vendit. Është një çështje që lidhet me dinamikat e brendshme të Evropës dhe mendoj që është e rëndësishme ta dinë qytetarët e Shqipërisë këtë. Do doja vetëm të inkurajoja qeverinë të vazhdojë me reformat që po zhvillojnë sepse është në interes të qytetarëve shqiptar. Nuk bëhet për të na kënaqur ne. Për sa i përket Komisionit Evropian, ne jemi jashtëzakonisht të përkushtuar që të vazhdojmë përpjekjet e përbashkëta për të përmirësuar kushtet e jetesës në rajon dhe veçanërisht në Shqipëri. Do të bëjmë gjithçka dhe shpresoj që sapo të zgjidhen problemet e brendshme të Bashkimit Evropian, të ketë një ndikim pozitiv dhe mbi anëtarësimin e rajonit. Ndërkohë, shefi i qeverisë Edi Rama u shpreh se Shqipëria e ka bërë atë që i është kërkuar në lidhje me procesin e negociatave. Komisioneri Hahn e shprehu fare qartë, ne kemi bërë atë që na është kërkuar, por përtej faktit se çfarë kemi bërë ne dhe çfarë duhet bëjmë, jemi në kushtet kur në Këshillin Evropian diskutohet për çfarë duan apo nuk duan të bëjnë vetë anëtarët e familjes për familjen e tyre, pasi dihet që një anëtar i rëndësishëm i familjes kërkon një qasje tjetër të gjithë familjes ndaj këtij procesi. Kjo do të thotë që nga njëra anë ne duhet ta kuptojmë qartë këtë situatë dhe nga anë tjetër të vazhdojmë procesin e reformave, sepse, siç e tha komisioneri, nuk i bëjmë pse po na i kërkon Bruxellia, Londra, Parisia, Berlini, po sepse na i kërkon nevoja që t'u lëmë fëmijëve tanë një Shqipëri europiane me institucione demokratike, me një shtet funksional të së drejtës dhe me një ekonomi me standardet e Bashkimit Evropian.
Kryeministri vijoi takimet në Bruksel me përfaqësuesin e lartë të Bashkimit Evropian Federica Mogherini, me të cilën diskutoi mbi mundësinë e një vendimi pozitiv për nisjen e bisedimeve të antarësimit. Debati për negociatat dominoi seancën parlamentare të kësaj të njëjtë. Ish-ministri i jashtëm Ditmir Bushati tha se Shqipëria i ka bërë detyrat dhe tashmë Bashkimi Evropian duhet të marrë një vendim pozitiv. Ndërsa deputetja Rudina Ajdari sulmoi kryeministrin Rama duke e quajtur kampion të shmangjes nga përgjegjësia. Përpara se të vendoset për negociatat në Bruksel, ish-ministri i jashtëm Ditmir Bushati ka deklaruar se Shqipëria i ka përmbushur detyrat e saj, e tashmë ju përket vendeve anëtare të vendosin se çfarë do të bëjnë me procesin e bisedimeve. Shqipëria i ka bërë detyrat e veta që në momentin që në 2018-ën vendet anëtare kanë përcaktuar si për Shqipërinë, ashtu edhe për Maqedoninë e Veriut, një kalendar të qartë, jo vetëm një horizont dhe një premtim për organizimin e konferencës parëndërqeveritare që simbolizon edhe nisjen e këtij procesi, që sipas vendimarrjes 2018-s duhet të ishte në 2019-ën. Më pas, në rast se më pyesnin që a do të jetë ndonjëherë gati BE-ja për të mikprit një vend në gjirin e saj, përgjigja ime është, duke pas parasysh gjithë raundet e mëparshme të zgjerimit, BE-ja kurrë s'ka përqenë aq gati. Edhe pse lista e ligjeve në parlament i përkiste fushës ekonomike, çështja e negociatave dominoi debatin në kuvend. Çfarë i shtyn ata ti thon jo Shqipërisë nuk ka të bëj fare me Shqipërinë. Nuk është fare pjesë e çfarë ka bër ose nuk ka bër Shqipëria. Sepse Shqipëria ka bër pik për pik, madje më shumë se sa ju tha 2 vite më parë. Edhe pse nuk foli drejt për drejt për çështjen e negociatave, në emër të opozitës parlamentare, Rudina Ajdari bëri përgjegjës kryeministrin Rama për situatën ku ndodhet Shqipëria. Pavarësia për të ndëshkuar krimin, korrupsionin dhe klientelizmin e përhapur akoma më shumë, ka shtyrë që situata të dalë jashtë kontrollit të tij. Ju e dini shumë mirë që Edi Rama është kampion në shmangin e përgjegjësisë së tij mbi dështimin që ka pësuar vendi sot. Në këtë seancë u rikthyen për herë të parë edhe pamjet e bllokimit të foltores e ndërprerja e seancës nga opozita e re. Gjatë procesit të votimit ra në sy se ish-ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj abstenoi tek ligji i kritikuar fort nga opozita për korporatën e investimeve. Në fund të seancës kreu i Kuvendit Ruçi u ndal edhe tek përçarja e opozitës së re, duke u kërkuar deputetëve të shohin edhe një herë qëndrimet e tyre. Ajo që u bë e qartë në këtë seancë ishte se 5 deputetë të tjerë i kanë dhënë mbështetje Rudina Ajdarit, e cila së bashku me deputetin Murrizi ka tashmë numrin e nevojshëm për të patur një grup parlamentar, pavarësisht vendimit të deputetëve të tjerë. Në pritje të vendimit përfundimtar në Bruksel janë shtuar informacione dhe bashkëmetohet edhe komentet lidhur me Bashkimin Evropian, me procesin e zgjerimit të Unionit, me të ardhmen e këtij organizmi evropian që përfshin sot 28 vende anëtar me një popullsi rreth 500 milion banor. Ndalemi pak më gjerë këtu në studio me Gledis Gjipalin, drejtues i Lëvizjes Evropiane në Shqipëri. Mbrëmje, mirë se keni ardhur. Gjipali, nuk ishte ndodhur ndonjëherë më parë me vendet e tjera një proces kaq me tollovi të themi, apo jemi ne të përfshirë dhe na duket sikur është kështu? Cila ka qenë përvoja me vendet e tjera në momentet e ngjashme? Është vërtet, nuk ka pasur një ngjarje të tillë që të diskutohet kaq shumë një fazë e procesit të antarësimit, sepse mos harojmë, është vetëm hapja e negociatave ku një pjesë e madhe punës ngelet për t'u bërë, negocimi kapitujve derisa arrit në fund me mbylljen e suksesshme të gjithë kapitujve që do një periudhë disa vjeçare. Dhe e pam që në fillim në mbledhjen e ambasadorëve nuk u arrit konsensusi, u prit mbledhja ministrave të jashtëm, nuk u arrit as aty, pritet mbledhja e kryetarëve të shteteve, nëse mund të japi një zgjidhje këtij momenti delikat për Shqipërinë, për Maqedoninë, po në tërësi për procesin e zgjerimit për vendet, 6 vendet që kanë ngelur. Parashikimet sigurisht është vështirë të bëhen, nisur dhe nga përvoja e vendeve të tjera që kanë kaluar nga kjo rrugë, por supozojmë në një moment optimizmi se negociatat do të hapeshin. Sa kohë do t'i dueshin Shqipërisë apo Maqedonisë së Veriut me këto ritme që po ecën tashmë me Europa, me këtë skepticizëm që ka në radhët e anëtarëve, sa kohë do të dueshin deri sa procesi negociator të përmbyllet? Po, kjo është një anë e medaljes, për fat keq që nuk e njohim, sepse nuk ka ndodhur më parë. Më parë vlerësoi gjithmonë aftësia për të bërë detyrat e shtëpisë, se sa vendet mund të përgatiteshin për të arritur ato standardet mjaftueshme për të antarësuar në Bashkimin Evropian.
Tashmë kemi një anë tjetër medalje që është e panjohur, se sa Europa është gati për të mirëpritur këto vende. E shohim që tani në pengesat të këtij procesi, për arsye që nuk lidhen drejt për drejt me vendet që synojnë antarësimin, por me vetë reformimin e BE-s. Ky skepticizëm në rritje e bën të paparashikueshëm procesin, dhe vetë fakti i një vendimari kaq të vështirë për një hap nga shumë hapa që ka procesi antarësimit, në fakt do të vërin dyshim të gjithë këtë proces, dhe jo vetëm për Shqipërinë e Maqedoninë, po për dhe për Serbinë Malnezi, që janë më përpara kanë hapur negociatat, aq më shumë për Kosovën dhe Bosnjë Hercegovinën, që janë në një stad tjetër për shkak të problematikave të tyre të ndryshme. I gjithë procesi tashmë është në diskutim, nëse do kemi, nuk do kemi një vendimari pozitive këto ditë. Në rajonin ton ka 4 vende që janë kandidat për në Bashkimin Evropian, mes të cilëve dhe Shqipëria. Dy prej tyre kanë hap negociatat, dy Shqipëria dhe Maqedonia ende jo. Për te faktit që është sigurisht është një aspekt pozitiv, nëse negociatat hapen, që është një hap më pranë Bashkimit Evropian. Po nga pikpamja e marrëdhënieve, nga pikpamja e mbështetjes, nga pikpamja e monitorimit apo elemente të tillë të ngjashëm, a ka në vetvete hapja e negociatave ndonjë përfitim të kësaj natyre? Sa i përket fondeve, pra mbështetjes që vjen nga Bashkimi Evropian, nuk ka ndonjë dallim, për shkak se parashikimi i fondeve bëhet çdo 7 vjeçar dhe tashmë po fillon po programohet 7 vjeçari i ardhshëm. Ndryshimi vetëm është kur vendet janë aq afër sa do duhet të antarësohen, pra do të ketë një parashikim ekstra, po themi, për antarësimin e vendeve. Gjë që nuk do ishte rasti për Shqipërinë. Nuk është rasti për gjithë rajonin, do thoja, vetëm për Shqipërinë. Sa i takon monitorimit, sigurisht këtu ka ndikim, sepse një hapje negociatash do të thotë një monitorim shumë nga afër i proceseve të ndryshme të rëndësishme shtetformuese në vend. Po të shohim para pak ditësh vetë Bundestagu Gjerman vendosi një sër kushtes që Shqipëria duhet të plotësoj për të shkuar të konferenca ndërqeveritare, pra në rastin që vetë negociatat hapen, dhe vetë kjo është një kurzim, është një monitorim nga afër më në detaje, sepse flitet për elemente konkrete të reformës ndrejtësi, si ngritja e SPAK-ut, gjukata kushtetuse funksionale, gjukata e lartë, pra një monitorim nga afër i Bashkimit Evropian do të realizohet vetëm me hapjet negociatash, vetëm diskutimi kapitull mbas kapitulli, standard mbas standard, ligj mbas ligj. Cila është aktualisht ose cila është shifra më e fundit që kemi për atë që mund të quhet pëlqyeshmëria e popullsisë në Shqipëri për Bashkimin Evropian? Dikur kjo shifër ka qenë mbi 90% në Mosgaboj. Dhe cili është sondazhi i fundit dhe si qytetërisht sondazhet më të fundit e nxjerrin po 90%, pra nuk ka një dekurajim, nuk ka një lodhje nga ky proces, ndonëse Shqipëria është e para dhe tani është tek vendet e fundit, pra kemi mbi 20 vjet që në 2000 ishin me samitin e Zagrebit kur u lançua si proces, më pas me agendën e Selanikut, që Shqipëria ka qenë nga vendet e para të përfshira, por mbas tashmë mbas 20 vjetësh ende ne nuk shohim një datë kur nuk kemi afër një date për antarësim. Çuditërisht kemi një mbështetje të madhe, mbi 90%, por nuk mund, do jetë e vështirë për të mbajtur këto shifra nëse tashmë kundërshtia ndaj procesit do vi nga Europa. Deri më sot ne kemi vënë fajin kasës politike dhe me drejt do të thosha, por në këtë moment ka një ndryshim nëse nuk do kemi një vendim pozitiv, kur Franca vendos veton për arsye që nuk lidhen drejt për drejt me Shqipërinë apo me Maqedoninë. Faleminderit Gledis Gjipali nga Lëvizja Evropiane në Shqipëri. Eci më tej. Ekspertët e Partisë Demokratike po punojnë për të hartuar propozime konkrete mbi reformën zgjedhore. Oertë Bylykbashi sqaroi se diskutimi përfshin edhe ndërhyrjet në kushtetutë, sistemin elektoral, financimin e partive, referendumi si dhe votimi i emigrantëve. Partia Demokratike ka filluar punën për reformën zgjedhore jo thjesht për të treguar se nuk është ajo që po bllokon procesin, por për të bërë gati zgjidhjet për çdo problematik që sipas opozitës duhet përfshirë reforma për të garantuar një proces të lirë të ndershëm. Kreu i grupit punës për reformën zgjedhore Oert Bylykbashi shpjegon se opozita po punon jo thjesht për rekomandimet e OSB Odirit, por edhe për ndryshimin e ligjit partive politike, për referendume si dhe për shëmundsinë e ndërhyrjeve në kushtetutë për t'u dhënë përgjigje të gjitha çështjeve prioritare. Prioritetet si ato që janë financimi i partive politike është një çështje prioritare për sa na takon ne. Është çështja e votimi elektronik mbetet përsëri një çështje shumë e rëndësishme për të shmangur abuzimin që bëjnë partitë politike nëpërmjet komisionerëve apo elementëve kriminal jashtë procesit për të manipuluar votën e shqiptarëve.
dhe gjithashtu ne do të diskutojmë çështjet e karakterit të rëndësishëm siç është sistemi zgjedhor apo administrata zgjedhore, votimi i emigrantëve. Edhe pse ende nuk ka një konsensus për mekanizmin që përfshin opozitën në procesin e reformës zgjedhore, PD nuk e njeh komisionin e posaçëm. E rruga për miratimin e kësaj reforme me konsensus sipas opozitës është vetëm një. Ne ecim me idesë që sigurisht kërkojnë që në këtë mekanizmin jashtëparlamentar do të çojnë drejt një dakordësie për zgjidhjet specifike dhe më pas aprovimin nga parlamenti pa ndryshim të asaj që bie dakord në këtë mekanizëm që do të prodhojë konsensusin politik. Sepse, ashtu siç e tha dhe kryetari i Partisë Demokratike, reforma zgjedhore është rruga për zgjidhjen e kësaj krize politike. Por eksperti i zgjedhjeve në Partinë Demokratike Uert Bylybashi është i vetëdijshëm se ndryshimi i ligjeve nuk mjafton. Shiblerja e votës që është rekomandim prioritar, presioni mbi zgjedhjet në mënyrë të veçantë të tyre në administratë janë sot të ndaluar nga Kodi Zgjedhor dhe Kodi Penal. Por nuk ka as ndjekje penale dhe as garanci që jepen nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve apo gjykatat. E përjedhoj për këto sa do të ndryshojmë kodin zgjedhor, nuk ndryshojmë asgjë në lidhje me mungesën e vullnetit të Edi Ramës dhe qeverisë tij për të zbatuar. Këtë kërkojmë ne dhe ndërkombëtarët janë gjithmonë më afër një ideje e cila do të çonte në zgjidhje efektive pa u marrë shumë me modalitetet formale. E ndërsa opozita po punon për reformën zgjedhore dhe komisioni parlamentar nga ana tjetër po punon për amendamentet konkrete. E ende është e paqartë se cila është rruga që prodhon në fund një reformë konsensuale zgjedhore. Shtyhet përsëri gjyqi i njohur me Novkën Babale. Prokuroria kërkon që ky proces të vijojë deri në ekstradimin e Albert Veliut nga Belgjika. Në seancën e sotme Ministria e Drejtësisë njoftoi nëpërmjet një shkresë zyrtare se Veliu është i arrestuar në Belgjikë dhe se autoritetet e këtij shteti, autoriteteve u është kërkuar ekstradimi pasi ai është në një proces gjyqësor në Shqipëri. Albert Veliu, i njohur si Babalia, Fredi Alizoti, i cili emitoi zërin e vllajit të ish ministrit të brendshëm Fatmir Xhafaj, ish deputeti Ervin Saljani, si dhe gazetari Jetmir Oldashi, akuzohen për kallëzim të rem. Apeli i krimeve të rënda la në fuqi vendimin e shkallës së parë, duke dënuar përfundimisht me 10 vite heqje lirie Klement Balilin. I njohur si Escobari i Ballkanit, u dënua fillimisht me 15 vite burg, por për shkak të gjykimit të shkurtuar, dënimi u ul në 10 vite. Në apel, Balili kërkoi përfaqësinë, por u shpall fajtor nga gjykata me vendim të formës së prerë për trafik ndërkombëtar droge, grup të strukturuar kriminal dhe pastrim parash. 47 vjeçari u vedorzua në polici më 15 janar, pas gati 3 vitesh arrati, ndërsa në gjykatën e krimeve të rënda, Balili dhe familjarët e tij po përballen edhe me një tjetër proces, atë të konfiskimit të pasurisë. Prokuroria ka kërkuar që kompleksi turistik Santa Quaranta në bregdetin e Sarandës, 27.000 metra katror tokë, 23 apartamente, por edhe pronat të tjera, të kalojnë në favor të shtetit, pasi nuk justifikohen dhe janë produkti aktivitetit kriminal. Policia ka arrestuar 7 persona të akuzuar për trafikim të lëndëve narkotike, ndërsa disa të tjerë i ka shpallur në kërkim. Ata janë pjesë e një rrjeti që merrej me kultivimin e kanabisit në disa fshatra të zonës së Selenicës në Vlorë. 7 persona ranë në pranga dhe 3 u shpallën në kërkim nga policia për kultivim të kanabisit në disa fshatra të Selenicës në Vlorë. Pas një hetimi 6 mujor, agentët e antidrogës arritën të identifikojnë disa prej trafikantëve, ndërsa dyshohet se ka edhe persona të tjerë të implikuar në këtë veprimtari kriminale. Drejtori i policisë së Vlorës shpjegoi se hetimi nisi pas informacioneve se në disa fshatra të thellë kishte rinisur mbjellja e kanabisit. Në vazhdimsi të këtij hetimi, janë evidentuar gjithsej 24 raste të kultivimit bimë narkotike në 5 njësi administrative: Armen, Sevaster, Brataj, Kot dhe Vllahin, ku më parë janë arrestuar, proceduar dhe shpallur në kërkim 16 persona, 8 arrestuar, 4 në kërkim dhe 4 në gjendje të lirë. Ky operacion vjen një ditë pas arrestimit të dy vëllezërve, Te Silvan dhe Satil Nobasho, dy persona me precedent të theksuar kriminal, të dënuar me burgim të përjetshëm në Itali, e të kërkuar në Shqipëri për trafik droge dhe gjopvënje.
Një operacion antidrogë i policisë së Shkodrës u finalizua sot me sekuestrimin e 51 kg lëndë narkotike e kanabis sativa. Aksioni u zhvillua në fshatin Pult, ndërsa droga u gjetë në dy banesa të pabanuara në këtë zonë. Trafikantët duke përfituar edhe nga terreni malor mundën të largoheshin pa u kapur nga policia, por trafikantët 24 dhe 27 vjeç banor të fshatit u identifikuan dhe u shpallën në kërkim. Gjithashtu gjatë kontrollit uniformat blu gjetën dhe sekuestruan 100 fishek si dhe një telefon celular. Aksioni për shembjen e shtëpive në lagjen Shkoz në kryeqytet vijoi edhe sot. Banorët nuk arritën të pengonin punën e fadromave për shkak të pranisë së madhe të forcave të policisë. Ky është momenti i shembjes së një shtëpie në zonën e Shkozës. Edhe në ditën e dytë të aksionit, 10 forca policie rrethuan zonën dhe nuk lejuan banorët të pengonin punën për shembjen e objekteve. Pronarët e shtëpive kërkojnë dëmshpërblim të plot, pasi janë në proces legalizimi. Edhe shtëpinë prishën, edhe na nxjerrën rrugë të madhe, edhe materialet brenda. S'na lan kohë fare. Kam një vendim gjykate që nuk ka drejt i KMT-ja të bëjë asnjë lloj veprimi në banesë pa marrë një vendim tjetër gjykata. Kto nuk e njohën atë vendimin e gjykatës. Thjesht prishën shtëpinë. Në mbështetje të banorëve ishte edhe ish deputeti i Partisë Demokratike Aldo Bumçi. Shikoni familjen në krah të rënojave. Pyetja më njerëzore, ku do flenë sonte? I prishën shtëpinë, nuk pyetën për vendimin e gjykatës. Një ditë më parë, disa prej banorëve u shoqëruan në polici pas përplasjes me forcat e rendit. Një 60 vjeçar humbi jetën në një aksident në urën vajgurore në Berat pas ditën e kësaj të enjteje. Gëzim Hajdari drejtonte një zetor i cili u përmbys në një kanal kullues duke humbur jetën në vend. Aksidenti ndodhi në fshatin Pashallin, ndërsa policia nisi hetimet për shkaqet e përmbysjes së mjetit. Paraprakisht dyshohet se ngjarja mund të ketë ndodhur nga pakujdesia. Këndo këngën time në ekranin e Vision Plus. Mbrëmja e sotme sjell për herë të parë në ekran një spektakël kushtuar tërësisht muzikës shqiptare. Rrugëtimi i këtij formati fillon me divën e muzikës Aurela Gaçe, ku konkurrentët do të interpretojnë këngët e saj. Gjithçka po bëhet gati për sjell spektakli më të ri këndo këngën time që do të moderohet nga bukuroshja Inger Skura dhe Ardit Roshi. E do të kushtohet vetë muzikës dhe hiteve të pasdëvendësueshme ndër vite. Një spektakël i muzikës së vërtet shqiptare që do të vinë në një format që nuk e keni parë më parë. Do të rikthejë në vëmendje 12 emrat e spikatur, repertorit të cilëve ka lënë gjurmë. E veçanta, unë mund them që është i gjithë spektakli, vjen një format i ri që nuk është bërë më parë në Shqipëri, është shumë interesant, jam e bindur që këngët janë shumë bukura për të gjithë publikun e gjerë dhe për të gjithë grup moshat. Sigurisht e bën të veçantë dhe shumë emocionues edhe interpretimi live i orkestrës edhe artistët, prandaj e gjitha mund them është një surprizë dhe është shumë për të shijuar. Në përgjithësi enti është politik, zoom, u ngrim, u bëm, jo, ky, jo, ajo reforma zgjedhore, ne thamë, okay, bo. Ka, nuk bëhet më këpër. Këndo këngën time është një spektakl shumë personal. Ka, do i lejoj vetës të quaj aksesor, edhe pse janë shumë më tepër se aq, 8 këngëtarë të rinj të jashtëzakonshëm, të cilët me gjithë pasionin, talentin, me backgroundin e tyre, do të kenë mundësi të shpalosin gjithë historikun e 12 prej zërave më të mirë aty ku flitet dhe këndohet Shqip. Mbrëmja e pari takon divës së muzikës Aurela Gaçe ku Andi Tanko, Gjiliola Haveriku, Angela Elmazi, Mariona Metou, Jona Pepkolaj, Mario Mancelli, Rej Bezhane e Gerald Murja do t'jenë luft për ta emocionuar artistën. Për ta ky spektakël është një eksperiencë unike. Është një sfidë re si lloj spektakli, si zhanër spektakli, po mund të them që do ndihem komod se ka shumë adrenalinë dhe emocion të këndosh para artistëve të ndenj shqiptar. Më vjen shumë mirë që rikthehen muzikë të vjetër shqiptare, rikthehen artistë që kanë lënë gjurmë në epokën shqiptare të muzikës, edhe mendoj se do jetë një spektakël që do mirë pritet dhe do shihet me shumë kënaqësi. Një format i ri, është një emision i ri, përballë do kemi Aurela Gaçën, pra sidomos që po, patjetër që ka emocione si gjë.
Duke ju mbajtur larg politikës, juftojmë të këndoni së bashku me ne këngët tona, çdo të enjte në ora 21 në ekranin e Vision Plus. Çmimi i një shtadi dyti më i rëndësishëm në letërsi pas Nobelit shkon për shkrimtarin shqiptar Ismail Kadare. Ai është vlerësuar maksimalisht për gjithë kontributin e tij të spikatur në letërsi. Çmimi i njohur ndryshe edhe si Nobel i amerikan vënë në dukje se Kadare është një ndër shkrimtarët më të mëdhenj bashkohor. Ismail Kadare ka fituar çmimin ndërkombëtar në Neustadt, i konsideruar si më prestigjioz për letërsinë pas Nobelit. Dhënia e çmimit, i njohur ndryshe dhe si Nobel i amerikan, u bën mbrëmjen e së mërkurës nga revista për letërsi dhe kulturë e Universitetit të Oklahomas. Neustadt Prize shkruan në njoftimin e tij se Kadare është një romancier, poet, eseist dhe dramaturg shqiptar, i cili ka shkruar disa vepra të mëdha. Ai botoi romanin e tij të parë Generali i ushtrisë së vdekur në vitin 1963. Ka fituar shumë çmime ndërkombëtare dhe vlerësohet si një nga më të mëdhenjtë e shkrimtarëve bashkëkohor europian. Ai është përmendur shpesh si pretendent për çmimin Nobel në letërsi. Sipas Neustadt Prize, Ismail Kadare është një kampion i demokracisë ndërkombëtare dhe në vitin 1990 ai kërkoi azil politik në Francë. Unë u njoha me letërsin para se të njihja lirin, kështu që ishte letërsia që më çoi drejt liris dhe jo ana sjelltas. Besimi në letërsi dhe procesi kriju e sjell për sosmëri, citohet të ketë thënë Kadare në faqen zyrtare të çmimit, Neustadt Prize. Fituesi Nobelit Amerikan shpërblehet me 50.000 dolar dhe një pendë shqiponje prej argjendi, si dhe me certifikatën e çmimit. Ismail Kadare është laureati i 26 i këtij çmimi prestigjioz ndërkombëtar. Erdhëm në fund të edicionit qendror të lajmeve, kujtoi lajmin kryesor të ditës. Në Bruksel janë të mbledhur kryetarët e shteteve dhe të qeverive që duhet të marrin vendimin brenda pak orëve për hapjen ose jo të negociatave të Shqipërisë dhe të Maqedonisë së Veriut. Shanset janë të pakta, ka thënë kancelaria Merkel. Kaloni mbrëmje të këndshme. Faleminderit që na ndoqët, natën e mirë.